Horoskopi ditor, 28 dhjetor 2025, Dashi, kjo është një periudhë e favorshme për vlerësim dhe njohje të përpjekjeve që ke bërë së fundmi. Puna jote nuk ka kaluar pa u vënë re. Në fushën profesionale ose të biznesit, mos hezito të marrësh drejtimin, iniciativat e guximshme tani kanë më shumë gjasa të japin rezultat. Java sjell mundësi për të krijuar kontakte të rëndësishme, të cilat mund të ndikojnë drejt për drejt në ambicjet e tua dhe në objektivat afatgjata. Energjia e ditës është produktive dhe e fokusuar, por njëkohësisht e butë dhe e rrjedhshme në komunikim. Është një moment i mirë për të shprehur mendimet dhe ndjenjat në mënyrë kreative, sidomos me njerëzit që i ke për zemër. Hapja emocionale për një çështje personale mund të sjellë lehtësim dhe mirëkuptim më të thellë. Nga ana tjetër, ndjen edhe një tërheqje të fortë drejt qetësisë, privatësisë ose kohës vetëm. Kjo nuk është shenjë dobësie, por nevojë për të riorganizuar energjinë dhe mendimet. Megjithatë, me hënën që kalon gjithë ditën në shenjën tënde, je emocionalisht më i qartë dhe më i gatshëm të flasësh hapur. Është një ditë e fortë për të thënë atë që ndjen, pa frikë dhe pa maska. Demi, sot ndjenja e lodhjes emocionale dhe nevoja për të rimbushur shpirtërisht janë më të theksuara se zakonisht. Megjithatë, kjo nuk duhet të të pengojë të përfitosh nga energjitë mjaft produktive që të rrethojnë. Përkundrazi, dita ofron terren të mirë për të forcuar aleancat ekzistuese dhe për të gjendur pranë atyre që kanë nevojë për mbështetjen tënde. Gjykimi yt është më i pjekur dhe mendimi më i qartë, gjë që ndihmon ndjeshëm në marrjen e vendimeve të rëndësishme. Sot mund të kalosh lehtësisht nga roli i mbështetësit në atë të udhëheqësit, pa krijuar tension apo rezistencë nga të tjerët. Bashkëpunimi është fjalë kyçe. Puna në grup drejt një qëllimi të përbashkët ecën mirë dhe mund të njohësh njerëz që ndajnë të njëjtat vlera dhe ide me ty. Motivimi dhe vetbesimi janë në rritje, duke të bërë më aktiv dhe më të vendosur në veprimet e tua. Marrëdhëniet, si personale ashtu edhe profesionale, janë të gjalla, pozitive dhe inkurajuese, duke të dhënë ndjesinë se nuk je vetëm në rrugën që ke zgjedhur. Binjakët, me ndikimin e hënës sot, lidhet më fort me nevojën për situata të qeta, pa presion, ku mund të shkëmbesh ide lirshëm dhe të ndash ndjenja pozitive. Kjo ditë ka të bëjë me marrjen e frymës pas një periudhe intensive dhe me përqendrimin më të madh te ëndrat, planet afatmesme dhe jeta shoqërore. Mendja jote kërkon hapësirë për të menduar, për të imagjinuar dhe për të parë përpara, edhe pse kërkon lehtësi dhe rrjedhshmëri, nuk të mungon guximi për të marrë drejtimin në punë apo në çështje profesionale. Je i aftë të udhëheqësh pa e bërë situatën të rëndë për të tjerët. Vëmendja jote mund të shpërndahet her pas here, por kjo nuk të pengon të jesh produktiv. Përkundrazi, sfidat i sheh si stimul dhe lojë mendore që të mbajnë të angazhuar, natyrshëm tërhiqesh drejt njerëzve dhe rrethanave që të ndihmojnë të rritesh, të përmirësohesh dhe të zgjerosh horizontet. Sot është një ditë e mirë për lidhje shoqërore që frymëzojnë, për bashkëbisedime me vlerë dhe për hapa të vegjël që, me kalimin e kohës, sjellin ndryshime të mëdha. Gaforja, kjo javë sjell përfitime konkrete nga hapja ndaj të tjerëve dhe nga krijimi i kontakteve të reja. Komunikimi nuk është thjesht formal, ai shërben si mjet për të ndërtuar ura dhe për të punuar së bashku drejt një qëllimi të përbashkët. Bashkëpunimet tani kanë potencial real për të dhënë rezultate të qëndrueshme. Dita është veçanërisht e favorshme për të mësuar diçka me vlerë rreth punës ose biznesit tënd. Bisedat që lidhen me çështje praktike, organizim dhe përgjegjësi janë të qarta dhe produktive. Mendja jote është e fokusuar te objektivat dhe te hapat konkret që duhen ndjekur për t'i arritur ato, pa shpërqendrime të panevojshme. Në të njëjtën kohë, energjitë mbështesin fort miqësitë e sinqerta dhe bashkëpunimet e bazuara në besim. Të tjerët tregohen më të hapur dhe më bashkëpunues se zakonisht. Bisedat rreth marrëdhënieve, vlerave personale dhe bindjeve të tua mund të jenë frymëzuese dhe të kënaqshme, duke të dhënë ndjesinë se je i kuptuar dhe i mbështetur në rrugën tënde.
Luani, je në një pozicion të fortë për të mobilizuar mbështetje dhe për të nxitur aktivitet, qoftë në shtëpi apo në ambientin e punës. Sot funksionon më mirë kur je në lëvizje dhe kur ndërmerr hapa konkret për të çuar përpara një projekt ose një objektiv që lidhet me shëndetin dhe mirëqenien tënde. Qëndrimi aktiv nuk është lodhje për ty, por burim ekuilibri, një ndjenjë rregulli dhe strukture të frymëzon. Mund të ndjesh nevojën të sistemosh hapësirën e punës, të organizosh detyrat dhe të vësh prioritetet në vendin e duhur. Kjo përpjekje shtesë nuk shkon dëm, sepse të ndihmon të mendosh më qartë dhe të veprosh me efikasitet. Njerëzit përreth teje janë më të prirur të shprehen dhe të lidhen hapur sot. Bisedat marrin rrjedhë natyrale dhe problemet mund të zgjidhen përmes analizës së qetë dhe ideve të përbashkëta. Është një moment i mirë edhe për të analizuar ndjenjat dhe marrëdhëniet, jo për t'i komplikuar, por për t'i kuptuar më thellë, në të njëjtën kohë, me ndikimin e hënës së sotme. Një devijim i vogël nga rutina e zakonshme mund të jetë emocionalisht çlirues. Ndryshimi i ritmit, edhe për pak, të ndihmon të rifitosh energji dhe të shohësh gjërat nga një këndvështrim më i freskët. Virgjëresha, sot je më i përqendruar në përmbushjen e dëshirave personale dhe në krijimin e një lidhjeje më të thellë me një partner apo interes dashurie. Ndjeshmëria emocionale është më e fortë, gjë që të bën më të vëmendshëm ndaj marrëdhënieve dhe nevojave të zemrës. Megjithatë, është e mençur të shmangësh premtimet apo angazhimet e mëdha për momentin, pasi ke prirjen të mbivlerësosh sa shumë mund të përballosh realisht. Marrja përsipër e më shumë përgjegjësive se ç'duhet mund të lodhë ose të testoj durimin tënd. Nuk ja vlen të sakrifikosh qetësinë tënde për diçka që mund të presë. Dita, në vend të kësaj, është shumë e favorshme për komunikim të sinqertë. Sidomos përmes fjalës së shkruar, për sqarime dhe për të pastruar keqkuptime, bisedat e hapura rreth një konflikti emocional ose një çështjeje të ndjeshme me dikë që i beson mund të sjellin lehtësim dhe pastrim të brendshëm. Kjo lloj sinqeriteti shërben si çlirim emocional. Përndryshe, mund ta kanalizosh këtë intensitet dhe pasion në një projekt që të kënaq vërtet dhe të jep ndjenjë përmbushjeje. Peshorja, je në një pozicion të favorshëm për çështje familjare dhe të brendshme. Kjo javë thekson hapat konkret për të përmirësuar jetën në shtëpi dhe ndjenjën e sigurisë emocionale. Çfarëdo investimi kohë apo energjie që bën në këtë drejtim ka gjasa të japë rezultat pozitiv dhe të qëndrueshëm. Bashkëpunimi me të tjerët vjen më lehtë se zakonisht. Njerëzit janë më të gatshëm të të mbështesin dhe të ecin në të njëjtin drejtim me ty, gjë që e bën më të thjeshtë realizimin e objektivave. Dita është aktive dhe produktive, por nuk mungon as ana frymëzuese e komunikimit. Bisedat janë të hapura, të lehta dhe rrjedhëse. Çështjet e marrëdhënieve diskutohen pa tension, me më shumë mirëkuptim dhe qetësi. Kjo krijon hapësirë për të reflektuar mbi ndjenjat e tua dhe për t'i analizuar ato pa presion emocional. Shoqëria e duhur ose ndjenja se je në të njëjtën gjatësi vale me dikë të jep kënaqësi dhe ekuilibër sot. Akrepi, sot je qartësisht i orientuar drejt qëllimeve dhe rezultateve konkrete. Mendja jote funksionon me fokus dhe vendosmëri, edhe pse bisedat e lehta apo shkëmbimet spontane mund të ndikojnë pozitivisht në humorin tënd dhe të rrisin motivimin. Nuk i shes si humbje kohe, por si nxitje mendore, ke një dëshirë të fortë për të vepruar, sidomos lidhur me një projekt të rëndësishëm që ka të bëjë me komunikimin, mësimin ose përpunimin e informacionit. Detyrat janë të shumta, por nuk të rëndojnë, përkundrazi, ndihesh i aftë ti menaxhosh dhe ke besim në kapacitetin tënd për t'i çuar deri në fund. Shpreha e ndjenjave, gjeste të thjeshta afeksioni dhe angazhimi në aktivitete të reja ose frymëzuese të sjellin kënaqësi reale. Dita është veçanërisht e mirë për zgjidhjen e problemeve që kërkojnë logjik, analizë ose aftësi teknike dhe intelektuale. Mendja është e mbredhtë dhe e gatshme për sfida. Shigjetari, sot ke prirjen të shprehësh më hapur veten, qoftë përmes komunikimit me të tjerët, qoftë përmes aktiviteteve krijuese.
Vetë shpreja vjen natyrshëm dhe të ndihmon të ndihesh më i lirë dhe më autentik. Në të njëjtën kohë, është një moment i përshtatshëm për të punuar mbi përmirësimin e jetës në shtëpi dhe ndjenjës së sigurisë, si materiale ashtu edhe emocionale. Aktivitetet e përbashkëta me njerëzit e afërt funksionojnë mirë tani dhe forcojnë lidhjet. Mund të marrësh ndihmë për çështje financiare, të tregosh më shumë kujdes ndaj sendeve personale dhe gjërave me vlerë, ose të kërkosh këshilla praktike rreth parave. Financat dalin natyrshëm në fokus gjatë ditës, prioritetet dhe objektivat ishin më qartë se zakonisht. Kjo qartësi të jep motivim për të rregulluar gjërat, për t'i vënë në vijë dhe për të krijuar një bazë më të fortë për të ardhmen. Shpreja rrjedh pa pengesa dhe mendja jote prodhon lehtësisht ide dhe plane interesante për të ardhmen, duke të mbajtur optimist dhe të përqendruar në atë që vjen përpara. Britsjapi, sot je në një pozicion të mirë për t'i kushtuar vëmendje të veçantë botës tënde të brendshme dhe jetës familjare. Rehatia dhe stabiliteti emocional bëhen prioritet dhe ke nevojë të ngadalësosh ritmin për të fituar perspektivë më të qartë. Ndjenja e folezimit është e fortë, dëshiron të rregullosh, të sistemosh dhe të ndihesh i sigurt në hapësirën tënde, megjithatë, kjo nuk të izolon. Përkundrazi, dita është e favorshme për lidhje që të ndihmojnë të realizosh diçka të rëndësishme për ty. Bisedat, kontaktet dhe shkëmbimi i ideve luajnë rol kyç. Marrja e kohës për të komunikuar hapur dhe për të lidhur me të tjerët sjell përfitime konkrete. Është një ditë e mirë për biseda interesante, për të mësuar diçka të re ose për të përjetuar situata që të nxjerrin nga rutina. Reagimet dhe mendimet që merr nga të tjerët mund të frymëzojnë dhe të japin ide të reja. Në të njëjtën kohë, përvoja dhe maturia jote mund të jenë shumë të vlefshme për dikë që ka nevojë për këshill ose drejtim. Ujori, hëna sot nxit një ditë të mbushur me projekte të ndryshme dhe eksplorim idesh të shumta. Mendja jote kërkon stimulim dhe informacion, duke të bërë të prirur për të eksperimentuar dhe për të mbledhur sa më shumë njohuri. Edhe pse nuk është dita më e favorshme për konsistencë ose vendime të menjëhershme, ke aftësinë të shfrytëzosh mundësitë për të përgatitur terrenin dhe për të testuar ide të ndryshme. Është moment i mirë për të dëgjuar perspektiva dhe opinione të ndryshme para se të vendosësh mbi një çështje. Kjo të ndihmon të marrësh vendime më të informuara dhe të ndjesh më shumë siguri për zgjedhjet që bën. Energjia e sotme gjithashtu favorizon marrjen e këshillave për çështje financiare ose veprime që rrisin ndjenjen tënde të stabilitetit dhe sigurisë materiale. Eksplorimi dhe kurioziteti intelektual janë aleatët e tu kryesor sot. Peshqit, sot je veçanërisht i përqendruar tek çështjet materiale, si para, pasuri, sende me vlerë dhe komoditeti personal. Kjo nuk të pengon, përkundrazi, ke energji të mirë për të punuar në grup ose për të marrë drejtimin në një mjedis bashkëpunues, veçanërisht kur ka diçka të rëndësishme për të arritur. Je i gatshëm të ndash ekspertizën tënde dhe të ofrosh ndihmë, dhe mund të krijosh kontakte të reja ose të zhvillosh një miqësi të freskët. Dita është e favorshme për produktivitet të përgjithshëm, por gjithashtu për lidhje sociale të këndshme dhe biseda të lehta e interesante. Rreth teje energjia është e gjallë dhe kreative, dhe bashkëpunimi vjen më natyrshëm se zakonisht. Kjo është një ditë ku mund të përfitosh nga kombinimi i përkushtimit ndaj detyrave dhe gëzimit që sjell interaksioni me të tjerët.